Përshëndetje për këtë juve, mirë se erdhët në channelin e Sujukut. Këtu jena me Alaudin Mustafan. Alaudin, a mund të më tregosh diçka për veten tënde? Jo. Si ke arrit sukseset? Jam të këshirë fotot e ekipës, shka me postu, të falqja. Vë, direktor, vë, këtë cena, da? Pse, ej, për një me, pse nuk hi me lujtë për qajirin? Se komën e kam sakat. Komën sakat, e? Jo me thuj vlas mama bitha. Thuj shim. Se më shumë mamaj? Ja, ja, i fort je. A shka menon ti? S'menoj. Shka menon une me hije një loj me lujta? A, ti se t'hish me lujt, e ki sos mu abejti. A? Nja një minut, di minuta, a thumë shtit treneri? Unë dhe tam të shtije më stani. Dhe da, të dhe punë në në kishme. E ban, a? Pa, mara që shja. Iii, si nargile e topi. Këtë nargile, e di ku shë pagun? E di ku shë pagun këtë nargile? A? Ku shë pagun, dhe në me kush, unë dhe kush, si sa herë. Si sa herë i pagun, valoj. Që ndodhin gjonat, a petë edhe kësaj herë një qashtu. Pa, anë anë, mirë është, mirë është. A kemi ju kalzu këtë qaneli jem, di shka, në i risi, apo jo? Në lidhje me shka, si për shemë? Në lidhje që kina dollë sot, për shemë. Kina dollë me bo plane... Për me bo video. Me bo video. A kina me bo video gjithë të ditë? Inshallah. Inshallah. Aj, dhe valojnë për para, edhe me përkrojnë e juve, inshallah. Po duhet mu këthi, po. Duhet mu këthi, ja. Në kanë lip shumë, në kanë lip, a. Kur dhe i bajsh prank, Alkës. Pse Alkës? Që ashtu më shkrujnë. Unë të menu që i thëmë se kur kemi i bo prank sugjës. Pa dhe të ti shkrujnë. Edhe ta dini gjdo ditin a live në TikTok. Prej ora 8 deri në ora 11. Qka thu ti për ketë? Qka thu ti për ketë orar? Orari i mrekullushëm veç du të mi u përmbajt. Kismet. Plus. Plus. Në përti Go+. Jo, Golden e Angle. Ani be për mu këtë Go+. Go+. Ajtëse, shifën. Për momentin, jena në kjerë. Prej kafës. Ja, me përtu në të mafin. Edhe shtaj, jena tuke shku tek sala sportive Shaban Tërsena. Ku atje Alaudin Mustafa i ushtron fëmijët. Ju, kush ka qef u ushtru dhe Alka pas këtë dëbod dhe me u bë i sukses shumë sikur se Alaudin Mustafa. Ku me të kontaktu? Në Instagram. Në Instagram kontaktu. Në Instagram. Edhe, kështu që kur të mërinë atë sala do t'a baj një video edhe du t'a shohim se si i transformon parët. Qish parët dhe shkete full pali dhe ovo dalë se tuk kështu përla me këtë gjamin që dhe kemë më pëshin. Pa dhe pa veç të e bona kastile shkaku se t'a shof aje duke më ndjekur mua 3 menja sartë e parët për dhe pa dhe pa dhe pa pikave. Pse ki vlavjem s'ma shirë telefoni? Se di. Goj s'po që s'fojë të mobilën telefon i relevur në nëmërishën e të përskrivanja. Që, kur të mërinë atje, dhe e shumëmi se qëpar pram prëngraumi ka Alaudin Mustafa dhe si të bëjnë i sukseshëm. Shkaj të folë palidhe, ej, valë në bilë. Njeri, s'ko shka të bëjnë, folë palidhe. Sa po këna mëri të sala? Shaban këtë tërthena. Kjere, nore edin Mustafa, treneri. Dhe ati është Alaudini duke shikuar telefone. Që është? A unë e si gjina të kri? Tu i shirë, tu i salaku.
persona ka një persona ka një më moron me në ja mi se me ushtrimat tek nejna janë djemët tek nejna janë vajzat shumë fort. Gosh. Amo çikat më mirë janë të lujt. Oh, da la Odin Mustafa. Ej, Salemka, Salemka. Salemka. Ej, shite. Bravo, moje çikë telefonin. Moje telefonin. Moje telefonin. Ka bada ku? Ajde. E trejta e vërtejta. Bravo. Mashtin e ngoj kamerën. Jebë kërgja. I promashite do kosha. I huqe. Se s'morin vesh. Edhe qëm kisha thonë disha muaj. Ndaj mesaj të mirë. Ndaj mesaj. Shumë i herë shumë i e. Shumë gjallimiri i e. Këtë ta shohin hajrin ti. Ti e maj mirë i mbot. Mut. Edhe. Si kështë të kapëzu e. Ako? Jam i mërzit shumë ato. Qish, bërtit pak se s'ni ish. Jam i mërzit shumë. Du me vajtu e. Bërën vejti. Fën qka ki? Aho, ka qik. Fën qka ki? Ta. Se zvan u shë. Qka ki i fol? Ja vej. Ko ku për nëtë shinaru në kazinë. Qish? Në shqinarë në kazinë i këmë. Ti... Ti me kazinë... Si s'ke ndërbeu me futbolin e në. Këto kërkulli e me kazinë. A s'ma dohë nga aromë. Këta be e tjere se s'ma dohë aromë. Jo... S'ta dohë aromë. Së dhja të dohë, s'ta dohë. Ama ti si ki mundësi për më këmë harambaj, se ti atë pishe kajtë nëmë pas posë. Me pas posë ti pak pa shumë parë. A ka ta u be... Këta soj i këshim shumë. Ama e tjeve kur taja e pa... Ja, se një së këmri. Checkpotin. Checkpotin. Jackpotin, këtë, o checkpotin. A shtë dojnë gja skrotan. Ha, i dika në ato se... Për mene i tre kazina, bështë të shajti. Mozart. Kap. Shka me bomo, mas t'i momentit. Zrogu me thunë t'u kazino se pasha alloj të riski. Se asë më thosë t'i në sasha. Po, me rifi një parët i Mozartit. Kujtove që ki telefon? E, do këtë t'u dive në ka ardhë një mesash. Kjo është t'i shka. Bile, bile, t'u treve në pas ka ardhë. Dure dini ka shumë të grupa. Oj, paska në ordën, advertising. Në në buhe? Oj, advertising. Ej. Ape për të fundon, është ka po bënë, Allah vjen. O, dhe mund paska në ordën, advertising. Video. Po, për fundojna videon, edhe... Ju kisham lutë, mësë vini mashtrimeve, kazinove, sportkave, sa të kitë janë një orb e shqitonit cilën zbani me asë me lukë. Mosë mësoni kërke si pak si shenë hajgare se unë asë nuk e di se shkaj vinë atone. Po ju shumë lutë mos hini nasit. Idu.